Edi Rama sot, pasi u mburr me faktet e arritjeve të qeverisë së tij, tha se problemi më i madh është përjetimi i qytetarëve mbi ato që mungojnë ende. Madje e konsideroi arritjet e qeverisë së tij faktin që askush më nuk e krahason Shqipërinë e sotme me Shqipërinë e të shkuarës, po vetëm me standardet më të larta të Bashkimit Evropian. Tani duhet ju rendis disa fakte ku qeverisja e Edi Ramës duket më e zezë, jo vetëm krahasimisht me pritshmëritë dhe kërkesat e qytetarëve shqiptar, po edhe më të shkuarën as pak të lavdishme të Shqipërisë. Bie fjala, ende sot që flasim, 40.5% e popullsisë në Shqipëri konsiderohet në rrezik varfërie dhe e përjashtuar nga pikpamja sociale. Një pensionist në vitin 2025, i sapo dalë në pension, merr një pension 5.260 lekë të vjetra më të ullët se një pensionist i dalë në pension në vitin 2024. Përsa i përket punësimit, në vitin 2025, në të vetmi sektor që ka pasur një rritje të përqindjes së punësimit të total, është sektori i administratës publike. Pra është rritur numri i patronazhistëve në kurrizë të në punësve të ndershëm të shtetit dhe sigurisht të punonjësve në të gjithë sektorët e tjerë të shoqërisë. Përsa i përket të vdekurve në punë, kur Edi Rama e mori pushtetin në 2013, kishin vdekur 19 punëtorë në punë. Në vitin 2025 kanë vdekur, dhe ky është një rekord i tmerrshëm negativ, 48 punëtorë. Po ashtu, të vdekur nga sëmundjet e shkaktuara prej ndotjes ajrit. Në vitin 2013 në Shqipëri ka pasur 776 të vdekur të tillë, ndërkohë që në vitin 2023 2300, pra gati 3 herë më shumë të vdekur nga sëmundjet e shkaktuara nga ndotja e ajrit, ndonse në këto vite popullsia e Shqipërisë është kurrur me rreth 500.000 banor. Nga ana tjetër, për të blerë një shtëpi në Tiranë, në vitin 2024 duheshin 12.8 vite punë, po të marrim pagën bruto, ndërkohë që në vitin 2024 duhen plot 18.6 vite punë, po të marrim po ashtu pagën mesatare bruto për të blerë një shtëpi në Tiranë. Nga ana tjetër, numri i studentëve sot që flasim është 60.000 më pak se sa në vitin 2013. Po ashtu, nga Shqipëria na thon të dhënat zyrtare, ikin mesatarisht çdo vit rreth 50.000 qytetarë. Shumica prej tyre të rinj, dhe mes tyre në vitet e fundit, po ashtu janë larguar nga vendi ynë 1.000 mjek. Tani këto janë fakte kokforta që na i thon burimet zyrtare të shtetit shqiptar dhe nxjerrin Edi Ramën lakurisht të dështuar, të paaft, të korruptuar, jo vetëm krahasuar me vendet e zhvilluara dhe pritshmëritë e shtetit shqiptar, po edhe krahasuar me të shkuarën, ku si vëllezërit e tij kanë qeverisur po aq keq, si mos më keq, në çik më keq ose në çik më mirë, në varësi të sektorëve për cilët ne bëjmë analizën, por e vërteta është se Shqipëria mbetet një vend i keq qeverisur, i vjedhur nga të gjitha anët, dje prej Sali Berishës, sot prej Edi Ramës dhe oligarkëve rreth e qark këtij.